Tash vëmëroja ka një frikë politike se ndërse i bën ndryshimet kushtetuese, cilat në thelb ajo edhe nuk i konteston, se do të ketë një humbje edhe të votuesve për shkak se ndërtojnë një narrativ politik këto dy vitet e kaluara rreth kundërshtimeve me qendrimet e palës bugare, me sulme ndaj qeverisë tonë, se qeveria është shumë e butë ndaj qendrimeve bugare, duke mos e marr parasysh se Bullgaria është antare Union Evropian e Maqedonia nuk është. E tash e ka pak problematike të rrihet prej atij narrativit, se gjithsesi mund të ketë edhe pasoja në procesin zgjedhor. Unë nuk e di si do ta rezistoj vëmëroja këtë punë, se zgjedhjet e rregullta në Maqedoni në korrik të vitit të ardhshëm, ashtu që sigurisht do tentoj ta ndryshoj atë narrativ, se realisht argumentet me cilat vëmëroja sulmonte se do ta ndryshoj kornizën negociuese, si do të asimilohen Maqedona, si e kështu me radhë. Gjitha të argumente ka rënë ujë, tash argumenti i fundit është se nuk është kontestuar se ndryshimi i kushtetutës, po nuk duam ta bëjmë këtë nën presionin bugar. Okej, okay, e kuptova. Por ndalen pak te partitë shqiptare të opozitës. Pra nëse vëmëroja bën gabim që nuk i votohen partitë shqiptare, sipas jush, bën mirë apo jo me kushtin e tyre për 20%? Tash unë realisht nuk besoj se ndryshimet kushtetuese nuk do të ishin bërë nëse ndonjë deputet shqiptar nuk voton. Nëse numrat arrin bashkë me deputetët shqiptar, pavarësisht ajo të opozitës ose të opozitës, besoj se gjithë deputetët shqiptar do kishin votuar. Kanë obligime edhe nga komuniteti shqiptar në Maqedoni që t'i votojnë ndryshimet kushtetuese, se nëse ndonjë popull në Maqedoni është i përkushtuar për integrimet evropiane, janë pikërisht shqiptarët, ku me një shumicë absolute e përkrahin vazhdimin e procesit integrime. Ashtu që nuk besoj se pavarësisht narrativit i cili përdoret tash, se ne disi hyjmë edhe një kampanjë pak më të theksuar kështu parazgjedhore, edhe është pjesë e narrativit. Partitë shqiptare në opozitë tentojnë të bëjnë ndonjë poem politik me narrativin e tyre, por jam shumë skeptik se do të ndodhte që të votojnë 78 deputet e dy shqiptarë mos votojnë edhe mos bëjnë ndryshimet e kushtetuese. Okay. Ajo do të ishte si tem vetvrasje politike për çdo subjekt shqiptar në Maqedoni. Ju kuptoj, por duke ndalur tek një tjetër temë, duhet prek pak me ju vizitën e Albin Kurtit në Tetovë dhe në Shkup të Vjetër, se më kanë korrigjuar, nuk duhet të them Çajir, por duhet të them Shkup i Vjetër. Dhe procedimin penal ndaj dy kryetarëve të komunave ndaj për simbolet e Shqipërisë. Si e pat? Si e pat vizitën e Albin Kurtit? Si qytetari i Maqedonisë, më pas si analist politik. Jo, unë e janë dëgjova të dy deklaratat